Për sot do bëjmë një mbëlsirë ashure. Përbërësit janë grur i shtypur, ara, një kokoshek, rrush i that, bajame, një sheste, karafil, kanell dhe sheqer. Në fillim do marrim, do ta lajm grurin disa herë, do e vëmë të zi në zjarr të ngadalë derisa të bëhet zierja plot. Pastaj do t'i hedhim sheqerin, do t'i tretim edhe 2 lugë nisheste, do t'i hedhim rrushin e that, edhe karafilin, dhe kur t'i jetë bërë masa njëjtë, në përfundim do t'i hedhim kanell të bluar, edhe ara dhe bajame të thërmuara sipër. Për të zbukuruar, do t'i jedhim edhe disa kokra sheke. Të gjitha procedurat do t'i shojmë përsëri një nga një. E vëmë grurin që të zihej. Tani që gruri është të zier, i jedhim 5 lukë sheqer ashures. Sheqeri është në bastë të preferencës. Kushe do më të embël, mund t'i edhe më tepër. Unë preferova t'i edhe 5 lukë sheqer ashures. Edhim dhe një 3 karafila për shie. Edhim edhe një dorë me rush të bardhë të thatë. Në një gotë kemi 3 tur 2 lukë me një sheste. Tani edhim duke e përzirë nga dalë, që t'na trashe të lengu. E lënë të zi derisa të kryojnë fluskat. I edhim edhe pak kanel. Për aromë. Tani e fikim, e lem të ftohet. E kemi zbrazur ashure në përkupa, i redhim nga pak kanel. Tani ju hedhim dhe nga pak arra dhe bajame të grira. Hedhim edhe disa kokra shek për zbukurim. I futur në frigorifer dhe i konsumojmë pas 2 orësh. I kemi serviru në përkupa ashuren të zbukuruar me kanel, bajame ara dhe me shek. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.